Festa Qoqaj e larguar nga ekrani, por gjithmonë aktive në Instagram, në rrëfeu për lidhjen e saj me menaxherin e Ylli Limanit, Bonard Ajvazi. Festa mirë, qetë si zakonisht, do me thonë pëpunoj me qato brands që kom bashkëpunu edhe ma herët, ka edhe treja, ka me pas edhe risi verës, pëpunoj në dosende shumë interesante, edhe kështu. Dhe një projekt televiziv? Faktikisht jam shkëput prej televizionit një herë, përkohësisht nuk i dihet, po një herë jo. A kam ndonjë arsye që je shkëput, ndonjë mos marrveshje ose ka qenë gjithçka mirë? Ka qenë thjesht një ftesë për mu, edhe kom thonë pse jo, pse mos me provu, mirë kom kalu shumë, po që nuk e kom pa vetën me vazhdu ende ma shumë. Për më mandej nuk i dihet, ndoshta me na emision tjetër diçka. Ndërko, je komentuar shumë edhe për lidhen me Bonartin, një kohësisht ishë menageri Yllit, da të rego pak si ta mori zemrën gjithë këtë vajzë, do me thë, si ta fitë zemrën. Nuk fitë Bonartin, një trego na i ma mi. Nuk na erdi. Bonarti është, se di, veç njeri ma i mirë edhe që ajo kam jaftu për mu. Takimi parë, si ka qenë, ku ka qenë? Takimi parë ka qenë me një ndaj. Po. Ka bërë a i bese hapin e parë, apo jo? Aje ka bo hapin e parë. Si po shkon lidhja, jeni më dashëruar se kur, apo jo, me sa kemi parë në për Instagram? Lidhja perfekt, si në Instagram. A bësht i gjeloze kur a i për shemë rrethohet me shumë vajzat që bizit e... Kemi ashtë. Jo, jo. U ambientu me një herë shumë atmosfere këndshme, edhe në ramu pa me pëllot meq, edhe shumë mirë deri tash, po presim halon vazhdem. Faktikisht e kom për cilë punën e ti, krejt e din për Instagram teme që i kushtoj shumë rëndësi edhe Valdrini është kuptohet ikon për neve, po jo, ma herët nuk më ka ra me bashkëpunu, është kja hera e parë që e kom marrë dhe ftesën, edhe po si dihet nështë tam vazhdem. Ndështë ta veç kam qef mu duk bugër edhe mu vesh edhe me për cilë, ndështë ta dhe trendit po dhe ato se qartë shkon, falimderi për kompliment, po e marrë ta si kompliment, po e du veshën ashtu si që du edhe televizionin. Edhe kjo më bën me unis gjallë, në fakt. Me që jemi të televizioni, njërzit kërkojnë të kthesh në ekran. Pas mbyllje së njën, ka shumë kërkesa qëfar do të bësh në vazhdim? Po, ka pas kërkesa edhe pa ka shumë i kërë njërzit si shok mbyllja njënit edhe paralajmërimi, po e kam mendu që ndështë ta ma mirë është me mbyllë në momentin kër është enden top, një emision të tilë, një format të tilë, cili ka që shërvy edhe për shumë emisione tjera. Ka marrë pa kohë me u marrë me artë moshën, që po merëm një kësishë me artë moshën, po në anën tjetër vjeshta si duke do të më kthejnë në televizion. Na thonë që do të vishme një program super, po super të matha, është e vërtit? Kështu po flitet, kështu po flitet, kështu po flitet. Nërko, po ashtu thonë shpesh bashkë me familjen, bashkë me fëmijët, ke qef, cilë është destinacion i radhës? Destinacioni radhës pas sa interviste gjatë ti mui edhe për punë, po do të shkojnë Paris, do të shkojnë në Mykonos pa tjetër, në Portugali, këto jenë ato, pak punë, pak qef. Cilësh më i shtrejnëti që ke hargju vërtej shumë para? Po Mykonosi është shumë i shtrejt, Mykonosi është kogja shtrejt me shku, atje edhe me qëndru edhe me përjetu, kështu që Mykonosi letë mbetet më i shtrejti. A ke pasur aventura kur s'ka qënë gruja aty në përpushime? Par aventura, po... Aventura të ndryshme! Aventura në kemi gjatë gjithë kohës, aventurë cilësot edhe ajo që se deli dhe have fun me shëshri. Po ja, për shemull, jenë në një klab edhe vinë në një vajzë, gjuhet si me stil, se dina je martuar ajo me fmi, kështu që... E po e di se e shonë Instagramin.